Pra nga dita e sotme, Ministria e Transformimit Digital ka hapur edhe thirrjen publike për aplikimin e studentëve për marrjen e vaucherëve me vlerë. Gjithsesi të gjithë studentët, 55.000 studentët nga Republika e Maqedonisë së Veriut, do të pajisen me pajisje elektronike me vlerë prej 15.300 denar. Gjithçka që duhet të bëjnë ata janë të kyçen në sistemin e e-shërbimeve në webfaqen uslugi.gov.mk dhe pastaj të bëjnë aplikimin dhe pas kryerjes së aplikimit do t'ju dalë një informim që e kanë marrë vaucherin me vlerë. Me atë vaucher me vlerë dhe me një letër të identifikimit, dokument identifikimit dhe me deklarat të nënshkruar që do t'a bëjnë salonin e operatorëve ekonomik që bëjnë ndarjen e vaucherëve, gjithsesi blerjen e vaucherëve, ata do të mund edhe të pajisen me vaucher. Aplikimi zgjat nga dita e sotme deri më 20 dhjetor. Ndërkaq, pajisjet elektronike do të mund t'i marrin deri më 31 dhjetor. Dua të potencoj këtu se kjo vlen edhe për studentët e rregullt, edhe për studentët me korrespondencë. Në qoftë se studenti has në problematika të tilla që i informohet gjatë aplikimit se nuk është në sistemin e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, atëherë automatikisht ai student do të njoftohet dhe do t'i dërgohet një link tjetër ku do të vazhdoj aplikimin, mirëpo aty do duhet ta ngarkoj edhe vërtetimin edhe nga institucionet ku studion, vërtetimin për student të rregullt apo për student me korrespondencë. Dhe gjithsesi edhe ata student do të kenë të drejtën deri më 20 dhjetor të bëjnë aplikimin dhe më pastaj të marrin edhe pajisjen elektronike. Ajo që ne dëshirojmë të bëjmë si apel, si qeveri, është që të gjithë studentët le të kyçen në sistem, le të marrin pajisjet elektronike dhe kjo është edhe një ndihmë për ta dhe një lehtësim i madh gjithsesi gjatë studimeve të tyre.